në vitin 1998, ndërprerva mësimin edhe ju bashkova rallëve të ushtrisë lindore të Kosovës, 98-99, sa po përfundoi lufta, që dolëm të shkatruar si gjithë shoqëria shqiptare kosovare, edhe ne mandej u ktheva prap ditarit po në shkollën Qajupi, mandej në vitin, duket në vitin 2002, me zgjodhen drejtori i shkollës, atëherë i zgjodhte vetë kolektivi drejtorët, jo, tash është pak më centralizume, drejtori i shkollës, deri në vitin 2008, në vitin 2008, hyna në garë politike, nga Partia Demokratike, dhe e mora pozitën e më zgjodhen kryesues të kuvendit komunal, mandej deri në vitin 2011, deri në vitin 2000, deri kam ardhë, do me thonë, si kandidat për kryetar komune, 2021 kam punu drejtor për bashkëpunim ndërkombëtar dhe integrime evropiane, koordinim politika në Ministrinë e Arsimit, por mos të harroj se këtë vinë e shkollimi, do me thonë, e kam vazhduë, se mandej i mbarova shkencat politike, fakultetin e shkencave politike, pak e ndryshova profesionin. Plot benefite, kryetar. Po, bona edhe një master në shkenca politike, një master të dytë e bona në Universitetin e Sheffieldit, do me thonë, management i biznesit. Dhe paka shumë kjo ishte, mandej edhe doktoraturën në Universitetin e Shkupit, që tash pres të mbroj temën në Universitetin Shtetëror të Shkupit, në fushën e drejta ndërkombëtare. Tjetër, gjatë asaj periudhe sa kam punu në Ministrinë e Arsimit për 11 vite, kam kryer të disa specializime, dhe më thani specializime pa ta fitu një projekt nga Agjencioni për Zhvillim Ndërkombëtar Japonez, edhe tu kam qenë një 40 ditë në fushën e arsimit profesional dhe lidhën me tregun e punës, në Finland për kurikula, në Izrael po ashtu për arsim profesional, e kështu me radhë, do të thon pak a shumë është kjo. Mas luftën, ja 4 vite kam qenë ligjerus në Universitetin për Biznes dhe Teknologji, kam ligjeru shkrimin akademik, se taj e kom pas pasion, do më thonë shkrimin akademik. Kjo është pak a shumë, prej aktiviteteve të tjera, do më thonë si aktivitete sekundare, e kom pas muziken. Apo, a? E kështu. Kryetar, po du një detaj të rëndësishëm më këthyn në ndoshta edhe një herë. Si fëmi i vogël, cilat janë kanë qëto synimet e tua, a është kanë në fokusin më kanë në qëndët të vëmendjes, më kanë një buri suksesur më ndi? Tregon? A edhe, a e kanë shumë i dashën që përshisët? Me ju ku tregu drejtë synime, ja, me kur kam qenë fëmi, ka qenë me pas një traktor me bërë.